Për herë të parë në qytetin e Durrësit do të organizohet aktiviteti me temë Ditët e Turizmit. Qëllimi i këtij aktiviteti, i cili do të startojë me datë 20 korrik, është rëndësia e vlerave kulturore dhe historike të qytetit. Organizatorja Muzejen Konduri e lumtur që më në fund ky projekt i ideuar nga vetë ajo po finalizohet, shprehet: Projekti Ditët e Turizmit po bëhet për herë të parë me mbështetjen e Ministrisë së Turizmit dhe Bashkisë së Qytetit dhe ka si qëllim të rijetësoj të gjithë traditat, të gjithë trashëgimin kulturore të qytetit. Mos harroni, jemi qytet mbi 3000 ca vjeçar me një pasuri nëntokësore me vlera historike, arkeologjike, kulinare që janë të pallogaritshme. Një pjesë prej këtyre do të evidentohen dhe përveç këtij propagandimi dhe rijetësimi, ne duam të tërheqim sa më shumë të ri në këtë projekt, duke i ndërgjegjësuar dhe duke bashkëpunuar me ta. Ky aktivitet do të zgjas 5 ditë. Ditën e fundit do të organizohet Miz dhe Mister Turizmi, ku një nga vajzat dhe djem pjesëmarrës do të kurorzohet me këtë çmim.